Kjo e premte e 14 prillit që në nisin zyrtarët e fushatës për zgjedhjet vendore të 14 majit. Prezenca e OSBE-s me një mesazh partive politike u kërkon të zhvillohet një fushatë paqësore dhe e hapur, ku konkurimi politik të jetë sa më konstruktiv. Një hap i rëndësishëm drejt forcimit dhe konsolidimit të demokracisë në Shqipëri në nivel vendor. Shumë punë mbetet për t'u bërë dhe ne jemi të gatshëm të punojmë me ju edhe pas 14 majit. Prezenca OSBE-s e thekson se fushata duhet të jetë në zbatim të legjislacionit shqiptar, standardeve ndërkombëtare dhe rekomandimet e OSBE-ODIR. Ndërkohë presim që të zhvillohet një fushat paqësore dhe e hapur ku konkurimi politik të jetë sa më konstruktiv në zbatim të legjislacionit shqiptar, standardeve ndërkombëtare dhe rekomandimet e OSBE-ODIR, suksese të gjithë kandidatëve dhe qytetarëve. OSBE ka paralajmëruar se do të angazhojë 13 ekspertë për monitorimin financiar të fushatës së partive politike për këto zgjedhje vendore.